Rikthehemi drejt për drejtë të nderuar shikues në edicionin e lajmeve, por me një lajm të fundit. Tani News 24 ka udhëtuar sot drejt Niklës, aty ku një ditë më parë familja Çangu u terrorizua për 3 orë me radhë nga 10 persona që hynë për t'i grabitur. Policia ka shoqëruar disa persona me precedent penal të dyshuar për ngjarjen, por do të lidhem tani me Doriana Bezat për të mësuar më tepër. Doriana, përshëndetje, çfarë ka ndodhur drejt ke udhëtuar drejt Niklës dhe në lidhje me të shoqëruarit çfarë informacione ka fillimisht? Përshëndetje Nisida, mëngjesin e sotëm unë isha në familjen Çangu ku kërkova një kontakt me kryetarin e familjes namik Çangu, i cili ishte edhe personi më i dëmtuar nga grabitja. Paraprakisht ne kishim folur me të për të marrë detaje në lidhje me ngjarjen, por ishte e pamundur zhvillimi i kësaj interviste për shkak të gjendjes shëndetësore të tij, pasi familjarët më rrëfyen se për shkak të goditjeve në kokë që ka marrë nga autorët e grabitjes, ai ka pësuar dëmtime gjatë mbrëmjes, ka pasur hemoragji, është dashur ndërhyrja e mjekëve në banesë, të cilët ishin deri në momentin që unë bërita duke i dhënë asistencën mjekësore dhe sapo të stabilizohej gjendja e tij do të transportohet në një autoambulancë drejt spitalit për të kryer një rezonancë, pasi sipas familjarëve, duke qenë se dëmtimet ishin të freskëta dhe trupi ishte i nxehtë, rezonanca e parë nuk ka nxjerrë dëmtime serioze, të cilat u shfaqën vetëm në mbrëmje ku ka pasur dhe hemoragji. Përveç kamerës së News 24, në banesën Çangu ka mbërritur edhe policia e cila ka kërkuar një rindërtim të skenës së ngjarjes, ka kërkuar që namik Çangu të tregoj çfarë përjetoi në 3 orë të torturës nga autorët e dyshuar, po ashtu dhe për të rindërtuar skenën e grabitjes, për të parë nga kanë hyrë autorët dhe çfarë itinerari kanë pasur qoftë brenda banesës ashtu dhe jashtë saj, por ka qenë e pamundur kjo për shkak siç e theksova të gjendjes shëndetësore të namik Çangut, po ashtu edhe të familjarëve të tij, të cilët ishin të tronditur dhe nuk mund të flisnin as për policinë dhe as për kameran e News 24 për shkak edhe të tronditjes së tyre. Ndërkohë që nga burime nga policia e Krujës më konfirmojnë faktin që janë grumbulluar jo vetëm kamerat e sigurisë në banesën ku ndodhi grabitja, por edhe në një zonë më të gjerë dhe sipas vëzhgimit të kamerave të sigurisë rezulton që në ngjarjet janë të përfshirë 4 persona. Kjo është pak në kontradikt me dëshminë që ka dhënë namik Çangu, i cili thotë se në grabitje kanë qenë 10 persona të armatosur, por në kamera rezulton që të janë shfaqur vetëm 4 persona. Po ashtu gjatë gjithë ditës së djeshme, Doriana, do të duhet të ndërpres për pak momente, lutem, të falenderoj për raportimin e deri tani.